Her. Studiuesi kanë zhvilluar një spray të hundës i cili mund të parandaloj një infekcion të COVID për deri në 2 ditë dhe mund të jeti disponueshëm në përfarmaci brënda pak muajve. Spray është i përbër nga përbërës tashmë të aprovuar për përdorim mjekësor që të thotë se nuk ka nevoj për ndonjë aprovim të mëtejshëm për përdorim. Shkencëtarët e Universitetit të Birminghamit e kanë zhvilluar sprayin që aktualisht është i paemëruar që në periudhë të vitit të kaluar. Drejtuesi i kërkimeve Richard Moix tha se ai kishte besim se sprayi mund të ndihmojë në heqjen e distancimit social dhe rihapjen e shkollave. Spray parandalon infeksionin duke kapur virusin në hund, kjo do të thotë që virusi nuk mund të kalojë në rrugët e fërmarës dhe bëhet jo aktiv dhe i padëmshëm, thotë ai. Studiuesi besojnë se përdorimi i sprayit 4 herë në ditë do të jetë i mjaftueshëm për të siguruar mbrojtje të përgjithshme. Megjithatë, është shumë i sigurt për të përdorur edhe çdo 20 minuta, nëse një person do të jetë në një ambient ku transmetueshmëria e virusit mund të jetë shumë e lartë.